Bukram, good. Very good, very, very good. E mirë? Fantastic. I mirë, po shumë mirë. Kur është i mirë, është i mirë. Kur është i mirë, është i mirë. Kur s'është i mirë, sa është i mirë. Eriola. Oh, sa të lezish me këto. Skin care made for you. Ua, po kjo pse ka dalë kështu, po, ashtu është puna. Të pantalonat super, super, uper, uper. Super, uper. Nga më të kuqe, nga vera, duen larë. Tan, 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 tan. Ne patëm këtë diskutimin ton tani jashtë. Po. Edhe unë po komentoja, po jepja një mendim timin. Shumë bukur. Ja dhash Eglës. Eglas do të më japi zë, se si Leverdis më japi zë. Ti ishe në këmbë, duke qenë se unë që me për 100 ditësh kam vlerësuar gjithmonë mendimin tënd, kam vlerësuar gjithmonë lojën tënde. Me kënaqësi gjithmonë të ftoj ty të më japësh mendim për aludimet e mia, përfundimet e mia, analizat e mia. Edhe doja një mendim nga ty. Ti s'doje një mendim nga unë, Rus, ti doje një... Ti doje me më folë mu me dëgju Egla. Po unë ja thash Egla. Jo, ti doje me... Jo, të shia do drejt e drejt, ti doje me më folë mu me dëgju Egla. Merë dhe ashtë. Pse Egla, s'do me të një gjuhë ty nuk të kam fajnë, një e para dhe e dyta, kur ma kërkon mendimin dhe më këthen nga rruga, ma dëgjo mendimin. Nëse nuk do me ma dëgju, po do që unë ti ta shprejesh të ndën thjesht për kamrat, duke qenë unë atje në kuptimin e mirë të fjales, jo për kamrat të mamë, po për kamrat në kuptimin e mirë, pra në ajer. Në publiku në ke fjallën. Në ajer, po thjesht duke qenë unë atje dhe duke bërë levizje fizike për të shkute e Egla, për të bezdis Eglën, mu nuk më kje për këtë punë, se nuk kam asë interes për këtë gjë. Te Egla mund është me shku vetë, gjejmë në nërën bëjt qatë dush, që se do mendim nga unë, për qëndrote unë dhe më dëgjo. Sepse, unë s'kam frymë me argju. Unë sot, zdesha me dhonë asë një loj komenti për këtë gjo. Asë një loj komenti. Nese... Se ke komentu fare ti? Jo, kam thonë vetëm thjesht, është e thjesht kjo histori, është Big Brother dhe mund nodi qdo gjë. Se ke komentu fare me Eriolën të cepi, kër u qutë në kam me i gotë verë ma tanë tavolinës, tek palestra. Po, e kam komentu. Se ke komentu fare, cepin tjetër. Po, s'du me dhonë koment publik për atë gjënë, në sy gjithëve, s'kam qef. Eriola, erdi mori veç. Nuk është se ke komentu. Po, ja dha shdojnë, po, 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 nise. Po, pse i pa ftyrë? Pa ftyrë, po, tregonë, s'du atë dhja pas i komentu. S'du t'ja komentu, mërë. Po, Igor Aleksanjë. Ka lujtë shkëllqyshëm. Ka lujtë shkëllqyshëm. Vadi dhe atë dorën, Igor. Po, pse qa ndodhe? Në fundi botës është? Po, Igor. Në fundi botës është? Për lëvizje lojtare, po, për qa frikacak? Super lëvizjet frikshme.
Po për çfarë po flasim? Pse ti çfarë do të kishe bërë? Spifur. Ti çfarë do të kishe bërë? Komplet e spifur. Ti do të kishe fut veten. Si? Do kisha fut veten. Po s'ka s'ka dy veta kishte, dy veta. Nuk e kundërshtoj, do kisha fut veten në një tjetër. Dy veta kishte. Do kisha fut veten në një tjetër. Po këto me këto me nxjerra, ndoshta s'do me nxjerr. Ndoshta s'do me nxjerr atë që do me nxjerr. Ç'a shpungeti mo? Frikacak. Si lune frikacak. Vali dorën u lirove ti, vali dhe dorën ti. U lirova un. U bre palme atë ti. O njeri je nën. Po çove apo ti skuq vallë i dhe dorën. E boni, Igor, e boni fiks si lojtare atë lojë. Komentove, Igor Alianca. Si lojtare. Ska lidhje Alianca. Frikacak. Ti të vjeni nok. Dhe nuk është fundi botës. Frikacak. 3 javë larg janë. Njëri do dalin, tjetri do dalin pas 3 javë. Çka ka? Frikacak. Çka ka? U gzuar që muzika ama bab vajti dha dorën. Po po. Ka bë lojë shkëlqyer për mua po. Igor, frikacak, mos tregoj që se ke komentuar. Se bre komenti don vajti dha dorën. E bë lojën grup. Por komenti im. E bë lojën në grup. Komenti im. E bë. E bëtë lojë në grupë, kjo ishte loja. A, po më dëgjon ti mu, qa lojë në grupë? Ti vajti edhe dorën, po, ti vajti edhe dorën. I dash dorën për përbyre se si e lujti lojë. Aram, ishim shumë veta në tavolinë që Eduard Tokita për të vizit asaj. Në prajmë, më falë, në prajmë, i dash dorën, nominimi vajti edhe dorën. I dash dorën se ka lujtë si lojtare, pik. Ajo është loja, mos e çaj, çash loja këtu. Njeriu dhe lojtari Igor. Ora njeri. Ora njeri, çka kujtohet se do shkoje ti në podium me Edile? Igor njerëz frikacak. Se çka kujtohet ti më? Igor njerëz frikacak. Alianca. Si ne ka me frikacak këtu më? Byçës së këtyre Igor. Ça do bëje ti Robel? Sova frikacak. Ça do bëje ti takish? Po ikë si hapë gjë fare, kisha fut veten thash. Veten për çfarë fut veten ti? Për çfarë? Ti jap llogari fare. Ah, si llogari fare. Tash jeni Big Brother më jeni, nuk jeni, nuk jeni më sot. Ai na shpivon ai bot jeni Big Brother, jeni Big Brother. Njihni lojën e Big Brother, ju Big jemi Big do sikur do bësh fasule. O njëri do me fitu lojën ajo vërgo, do me fitu. Po çfarë ide kare, mos ta bënte atë lëvizje. Pse? Lëvizje dobë, lëvizje frikacakë, se ka ndihmuar nga dita 1. Kjo është gati tani. Kjo është tjetër bisedë mor. Kjo është tjetër bisedë. Mo dha mundësi u bëra lider Restova. Ore kjo është tjetër bisedë. Espotova kur u bëra lider. Ju dha mundësi asaj ra pushtetin dorë çlloj. Ore kjo është tjetër bisedë. Kjo është diferenca. Kjo është tjetër bisedë. Njerëz kjo është tjetër bisedë direkte, prandaj vajte edhe dorë. Unë s'kam asnjë ndjeshmëri në këtë situatë mor. Unë s'kam ndjeshmëri në këtë situatë. Kjo është ndjeshmëria jote ndaj një personi me cilin ke 3 muaj që ndan pjatë bukës. 3 muaj. Dhe ju ka trajtu si kalamaj dhe e kam thonë këtë gjo. Që kam 2 muaj që e them. Po kjo...